Shën Andoni i Madh. Pjesë nga jeta e Shën Andoni të Madh, të sjella nga Shën Athanasi i Madh. Shenjtori ndriçon, shëron dhe profetizon. Fama e Andonit arriti deri në pallatet e mbretërve, kur Konstantini mbret dhe bitë e tij, Konstanti dhe Konstasi, mësuan rreth jetës së Andonit, i shkruan sikur ta kishin baba dhe i lutnin të përgjigjej. Por ai nuk u kushtonte rëndësi letrave dhe nuk gëzohej për këtë gjë. Kur i sollën letrat e mbretërve, thirri murgjit dhe u tha: "Mos u habitni që po na shkruan mbreti letër, sepse ai s'është veç se një njeri. Habituni vetëm për faktin se Perëndia e shkroi ligjin e tij për njerëzit dhe na foli me birin e tij." Ai madje donte të mos u përgjigjej letrave, duke vënë si pretekst faktin se nuk kishte përgjigje. Por murgjit e lutën të përgjigjej, meqense mbretrit ishin të krishterë. Ata i thanë se familja perandorake mund të skandalizohej nëse ai nuk u shkruante. Andoni i lejoi të lexoheshin letrat. Ai lavdëroi se ata besonin në Krishtin dhe i këshilloi për shpëtimin e shpirtit të tyre. U shkroi që të mos u kushtonin fare rëndësi gjërave të kësaj bote. I këshilloi të kujtonin gjykimin e ardhshëm dhe të njihnin gjithmonë Krishtin si mbret të vërtet dhe të përjetëshëm. U tha të jenë njëridashës dhe të bënin të mira njerëzve, duke vendosur kudo drejtësin dhe të tregonin kujdes për të varfrit. Ata u gëzuan shumë kur morën letrën e tij. Andonin e donin të gjithë dhe të gjithë e lutnin ta kishin baba. Andoni ishte kudo i njohur. Ai, pasi dilte për të përgjigjur pozitivisht atyre që donin të ndiqnin në rrugën e tij, kthehej përsëri në qelinë e tij në mal dhe vazhdonte jetën asketike. Shpesh ai qëndronte për një copë here në heshtje të thellë, siç është të shkruar edhe për profetin Daniel. Pas pak u rrëfente vëllezërve se çfarë po bëhej në Egjipt, edhe pse ndodhej shumë larg nga ai vend. Ai tregonte shumë gjëra episkopit Serapion, i cili ndodhej aty për të vëzhguar Andonin. Një herë kur po punonte, për një qasë pshirotiu thellë si kur të binte në ekstaz. Pas pak, ktheu fytyrën nga vizitorët që ndodheshin aty dhe duke pshirotir lutej me frikë. Ul në gjunjë dhe ndenje ashtu për një kohë të gjatë, kur ungrit po qante. Vizitorët, shumë të trembur, e pyetën se çfarë po ndodhte. Ata e bezdisën me këngulljen e tyre. Andoni u detyrua të flasë duke vajtuar në shpirt: "O bitë mi, më mirë do të ishte për mua të vdisja, se sa të shihja një vegim të tillë." Me që ata vazhduan të alusin, a ju tha me lot në sy: "Zemërimi i Perëndis do të vi në kishë, dhe ajo do t'ju dorëzohet njerëzve që ngjajnë me kafshë të pamendë." Pas tryezën e shenjtë të rrethuar prej disa qenieve që gjysmën e trupit e kishin si gomar, kurse gjysmën tjetër si njerëz, që e goditnin atë me shkelma si kafshë. E kuptuat pse pshërëtiva? Dëgjova një zë që më tha: "Altari im do të përdoset." Këto pa Jerondi, dhe me të vërtet 2 vjet më vonë, pasuesit e Ariosit filluan sulmin e tyre dhe pushtuan kishat. Arianët rëmbenin me dhun enët e shenjta dhe u ajepnin idhujtarëve të cilët talleshin. Ata i detyruan edhe idhujtarët të mblidheshin bashkë dhe bën çfarë deshën si për tryezës së shenjt. Atëherë ne e kuptuan se shkelmat e atyre qenieve të çuditshme sishin veç se turpet që bën pasuesit e Ariosit në përkisha. Andoni, pasi mbaroi së pari vegimin, filloi të ngushëlloi ata që gjendeshin aty duke u thënë: "Mos u mërzisni, bitë mi, sepse Zoti që u zemërua do të vijë përsëri për të na shëruar. Kisha do të fitojë përsëri zbukurimin e saj dhe do të ndrit ashtu si më parë. Atëherë do të shihni të përndjekurit të rikthehen në vendet e tyre dhe barbarin të kthehet në folet e saj. Ndërsa besimi i vërtet do të predikohet dhe do të shpallet në të gjithë botën. Vetëm mos e ndyni veten tuaj përsa i përket arianëve,
sepse ky mësim nuk është i njëjti me mësimin e apostujve, por vjen nga djalli dhe demonët e ti. Madje kjo është një doktrinë e thatë, e pamend, dhe filizi një mendjeje të shtrembëruar, si që janë mushkat që s'kan logikë. Këto janë veprat e Andonit. Ne nuk duhet të jemi mosbesues për mënyrën se si u kryen nga një njeri gjithë këto mrekulli. Vetë shpëtimtari e premtoi një gjë të tillë duke thënë: "Në paçi bes sa një kokër sinapi, do t'i thoni këtij mali, shko së këtemi dhe do të shkojë. Edhe nuk do të jetë ndonjë gjë që të mos mund ju ta bëni." Përsëri Zoti na thot: me të vërtet po ju them juve, se sa ti lypni ati tim në emrin tim, do t'u ajap juve. Zoti është ai që u premtojnë nxënësve të ti dhe atyre që besojnë, shëroni të sëmur, nxirrni djaj, dhurëti morët, dhurëti jepni. Nuk ishte Andoni ai që kryente këto gjëra duke urdhëruar, por ishin lutja dhe thirrja e emrit të Zotit ato që vepronin. Në këtë mënyrë u bëje e qartë njerëzve se të gjitha kryeshin prej Krishtit. Zoti nxitej prej Andonit që t'u shfaqte njerëzve njëridashjen e tij dhe t'i shpëtonte. Andonit i përkiste vetëm lutja dhe asketizmi për hir të cilave ai qëndronte në mal. Ai gëzoi shumë prej teorisë së gjërave qellore. Kur e shqetësonin njerëzit që të dilte prej malit, hidhëroje shumë. Madje edhe gjykatësit e lusnin që të shkonte në qytet. Ata e kishin të pamundur të vinin në mal. Ata e lutën që të vinte në qytet, vetëm sa të shikonin fytyrën e ti, por Andoni nuk pranonte të shkonte. Ata këmbgulën për ta bindur, i dërguan të burgosurit të shoqëruar nga një trup ushtarakës si pretekst që të zbriste prej malit. Andoni u detyrua të dalë prej malit, kur pa të turmë njerëzish që vajtonin. Por, nuk u lodhë më kotë, sepse ardhja e ti aty ishte shumë e dobishme dhe fitim për të gjithë. A i këshiloj edhe gjyqtarët që të ishin të drejt në gjykimet e tyre, duke e ditur mirë se njeriu gjykohet si pas mënyrës që a i gjykon të tjerët. Me gjitha të, a i dashuronte mbi gjithçka jetën asketike në malin e ti. Njëherë njerëzit që kishin nevoj për të atakuar, e detyruan me forcë të zbriste poshtë. Me ta kishte ardhur edhe një general. Andoni, prej lutjeve të shumta, vendosi të zbres pran tyre. U foli dy fjalë rreth shpëtimit të tyre e në veçanti bisedoi me ata që kishin nevojë. Pastaj u tha se ngutej të kthehej sa më shpejt në mal. Oficeri e luste që të rinte më tepër me ta, por Andoni u tha se nuk duhej të qëndronte më aty, dhe i bindi duke u treguar një shembull shumë të bukur. Sikundër peshqit ngordhin po të dalin në tokë dhe të qëndrojnë një kohë të gjatë jashtë ujit, kështu edhe murgjit paralizohen dhe nga thësohen po të bisedojnë vazhdimisht. Duhet të veproj si peshqit që kthehen në ujë, unë duhet të kthehem në malin tim. Këtë e bëj se mos duke u vonuar, haroj dhe le më njanë për kujdesjen për botën e brendshme. Kur generali dëgjoj këto fjalë dhe shumë të tjera, tha me admirim: me të vërtet ky njeri është shërbëtori Zotit, sepse si është e mundur të gjendet një mendje kaq e lartë dhe e ndriçuar tek një njeri kaq i thjeshtë, nëse Perëndia nuk do ta donte? Thank you.
Një general i quajtur Balak ishte një përndjekës fanatik i të krishterëve, sepse mbështeste pasuesit famkeq të Ariosit. Meqense ishte shumë i zor dhe rrihte e torturonte të krishterët, zhvishte murgjit dhe i godiste me kamzhik. Andoni i dërgoi një letër me këtë përmbajtje: "O shoh se zemërimi i Perëndis po vjen mbi ty. Bolli torturove të krishterët dhe mjaftu bëre keq. Bën mirë të urtësohesh, në qovë se nuk do që të godasë zemërimi që po afrohet." Balaku, duke qeshur, e hodhi letrën në tokë, e pështyu dhe i porositi njerëzit që e prunte ka i t'i thonë Andonit: "Me që ti përkujdesesh për murgjit, tani unë do të ushtroj dhun edhe ndaj teje." Por nuk kaluan as 5 ditë dhe zemërimi e Perëndis e goditi. Balaku dhe Nestori, i cili ishte guvernatori i Egjiptit, dolën në një stacion të Aleksandrisë që quhet Kairo. Ata ngisnin kuajt që i përkisnin Balakut. Kafshët ishin të buta dhe të ushqyera mirë. Para se të arrinin në vendin për ku ishin nisur, ata filluan të luanin me njëri tjetrin siç e kishin zakon. Papritur kali më i qetë, në të cilin kishte hipur Nestori, me një të kafshuar e rrëzoi për dhe Balakun. Aq shumë ja coptoi kofshën, sa që u detyruan të kthehen më njëherë në qytet. Për 3 ditë ai vdiq dhe të gjithë u habitën shumë sepse fjalët e Andonit u vërtetuan shumë shpejt. Kështu i këshillonte Andoni njerëzit smirzinj. Tjerët që vinin për të takuar, i këshillonte që të haronin çështjet e tyre dhe të lavdëronin ata që e braktisin jetën e përkohshme. Ai mbështeste aq shumë njerëzit, ndaj të cilëve ishte bërë padrejtësi, saqë mendoje se jo ata, por Andoni ishte ai që vuante më tepër. Ai kishte aq shumë aftësi për të ndihmuar, saqë shumë zyrtar të lartë dhe të pasur mohonin përkohësinë e kësaj jete dhe bëheshin murg. Ai ishte një lloj si një mjek, të cilin Perëndia e dërgoi në Egjipt. Cili njeri i dhëruar që e takonte nuk kthehej i gëzuar, cili njeri që vinte në zi për humbjen e të afërmve nuk harronte zin kur e takonte, cili njeri që vinte i inatosur nuk e kthente inatin në miqësi kur e shikonte, cili i varfër që e takonte i mërzitur për shkak të varfërisë, duke e parë dhe duke e dëgjuar, nuk përbuzte pasurinë dhe nuk merrte ngushëllim për varfërinë e tij, cili murg jo i zellshëm nuk bëhej më guximtar dhe i kujdesshëm për betejën e tij kur i afrohej, cili i ri që vinte në mal për ta parë, nuk përbuzte kënaqësitë dhe nuk preferonte dëlirësinë, cili njeri që vinte pranë tij me tundimet e demonit nuk prehej, cili njeri që vinte i shqetësuar pre mendimeve të këqia nuk qetësohej. Në jetën asketike të Andonit, një nga gjërat më të admirueshme ishte dhurata e dallimit të frymrave. Duke e pasur këtë dhuratë, ai mundohej të njihte lëvizjet e tij. Ai jo vetëm që nuk bëhej loja e tyre, por mësonte dhe ngushëllonte njerëzit e tjerë që mundoheshin pre mendimeve të liga. Ai mësonte se si të fitonin mbi sulmet e armiqve dhe u tregonte njerëzve për dobësinë dhe ligësinë e tyre. Çdo vizitor zbriste prej malit të Andonit, një lloj si të ishte përgatitur prej tij për të bërë betejë dhe i mbushur plot me guxim. Sa shumë vajza që ishin fejuar mbetën virgjëresha, të përkushtuara më Krishtin, vetëm sepse panë së largu Andonin. Madje vinin prej vendeve të largëta për ta parë dhe pasi ndihmoheshin shumë së bashku me të tjerë, ktheheshin një lloj sikur sapo të ishin ndarë me babain e tyre. Për të qenë të saktë, të gjithë mbetën jetim sapo fjeti Andoni. Ata e ngushëllonin veten duke e kujtuar vazhdimisht, duke ruajtur dhe zbatuar këshillat dhe porositë e tij.
ndoqët pjesë nga jeta e Shenandonit të madh. Shenjtori ndriçon, shëron dhe profetizon.